Përndryshe, në mënyrë eksplicite thuhet për zotërin Thaçi, kadre veselje, Selim Jakub Krasniqi, se bashkë kanë qenë pra, kanë vepruar për mes metodave që përfshinin friksimin, keqtrajtimin, ushtrimin e dhunës dhe eliminimin e paletshëm, për njerës që nuk mbështesnin qëllimet ose metodat e UÇK-s dhe më vonë të ÇPK-s, ndër të cilët persona të lidhur me LDK-n dhe serb, rom dhe persona të komësive të tjera. Po vetë të vështim pyetë më herët, pas luftës thak vrasjet politike e qytetit. Jo, s'përmena. Nuk thash deri në shtator 99 e ki Enver Maljokun, për shembull, që ka vrarë Serbia, pse ama se ka vrarë UÇK-ja. Enver Maljoku ju e dini që ai është jo në farformë është bashku UÇK-s. E ki qëndrimet e ti publike. Edhe ju e të maj. Gazet e ki. E që është e vret u që këja një person që ju ka bashku. E ka vret, e vret Serbia, se se vret... Po me qenë se ato që ti me lezo... Nuk është zbuluar ndo një herë vrasja e më vërmallohu. A s'ka mu zbulu kërë? Jo, nuk është zbulu. Nga kjo gjëkartë hisë, nuk zbulu. Asë një vrasje politike që i quinë këta, se nuk janë politike, deri sa nuk e vetë në gjëkota, nuk janë politike, kjo gjëkartë s'ka me ta zbulu. Asë ata ka zbulu, a unë miku, e u leksin që se nuk e zbulojnë drejtësia ju në gjykatë ato në vendore harro që e zbulon i hujit që fletë gjuhën anglezë atje dhe ta përkëthe me disa përkëthysë që ndoshtë edhe nuk e morin nga shkatë.